kisë nuk ju pas asnjë sekond. I pasun. Nuk ju pas asnjë sekond se po lëçisja ca shkresa. Po halal ta keni. Muzika ishte lart, bravo, bukur. Dëgjimi perfekt. Ai si u pa po ju kërcit shumë bukur. Shumë bukur, bukur. Pra, ngjeshmë në para se të kanonin publicitet, ngjeshmë ke Reformatua. Reformatua. E mban mendje atë avionin në Ra avionin se. Jo, Ra. Ai tentoi ta ulte. Por, goma, i hasi goma në një dëngërëre, edhe dëngë avionin. Mi pa aty, në divi ja, ka pas punëtor, këpëton, operativ zonë. Të cilët edhe kanë parë, se nuk janë të verë. E, normal, u shkarku një ato qanta, më se të thashtë, mu. Qatë bote e di rama, qatë bote e gjë, si të kam thonë, në, si të thaj, une, gurë vorri, një, Para vidi tri, tha. Ja kapi me staka punë të ogë, në qarë bote. Bravo, jo, i tha, ty në qunat dhe një shpërblimë. Po, bra, po, se janë qunat mirë dhe nuk të regojnë. Okej. Që në dhjetor të 2014-ës, sot jemi... Në mars. A, me nërë, të që jam më taj muaj. Asë për 8 mars nuk ja dha këtyre grave punëtore? A, si gjomi, me se gjithë si... Për t'ua rifreskuar, pak atë që ka thënë vetë Edi Rama, dashuria e gentian se ne i lajtë. Ndigjeni pak. E mani, me ndë ju, përse. Pak për para mbyllje së vitit 2014, Kryeministri Edi Rama bëri të ditur në podiumin e Parlamentit Shqiptar të gjitha shpërblime dhe kategorit të cila do të përfitonin këto shpërblime. Në këto kategori përfshiheshin të gjithë pensionistët, familjet e policëve të vrarë në krye detyrës, një pjesë e trupës mësimore dhe shëndetësore të cilët ishin dalluar për punën e tyre gjatë vitit 2014, por edhe një shpërblim special prej 40.000 lekësh të reja për të gjithë administratën e parkut kombëtar të Divjakës dhe lagunës së Karavastas. Do t'jajmë një shpërblim edhe për një njësi modesen numër, por që ka dhënë një kontribut të posaçëm në shpëtimin e njërës prej pasurive më të rëndësishme natyrore të këti vëndi, që është Parku Kombëtar i Divjakës, me 400.000 lek ose 400 dolar. Ikë më i lafazani. Me 400.000 lek ose 400 dolar. Fjallet i fletë mirë, zotrote. Flasë ashtu si që ndje. Po, qëllon me top, qëllon edhe me pambuk. 400 dolar, plot 400 dolar shpërblimi zhe. Loq ka je, me sa i mirë që je. Loq. E kanë kosovarët më... Po pra po, e, se... Kështu e themi dhe ne nga Koça, po një ndryshim vogël. Po ju nga Koça, dëgjoj, keni ndru vend, dëgjoj. Po për ne, po për ne. Ai, çka thën? Çka thën? Çka se do të bëj apo jo? Jo, aty kot ja haku, sa ai çka thën? Po. Se ka bër. Bravo, bukur. Kështu që nuk është se kjo gjëja do bëni për jashtë. Unë nuk dua ta demonizoj situatën me të drejtë, e thua. Nuk e di nëse i kanë marr apo jo. Një kurishje më bën të pyes, "Ore, këta pikërisht këta, që i lanë fund fare, i kanë morë ato 400 dollarë shpërblim për vitit 3, se që është shpërblimi vitit 3, se ti gjashu, thëshë në shpërblim për zhjetë vendore, për isë një që shohë që po vje, kuptor? Unë them që i kanë marë. Jo, më thënë, nuk e di, jo, nuk e di. Jo, apo jo, nuk e di e i kanë marë apo jo. Vetëm se rafa telefonin, alo. I keni marë shpërblimet. Ajo që kemë mësuar ne si staf i emisionit Qathu, është se administrata e shërbimit pyjor, e cila ka vëzhguar dhe është përkujdesu vazhdimisht për parkun kombëtar të Divjakës, nuk ka marrë asnjë shpërblim deri tani. Po për më tepër, ne do telefonojmë drejtorin e shpërblimit pyjor në Lushnjë, e cila ka në administrim parkun kombëtar të Divjakës, për të marrë vesh nëse është e vërtet apo jo. Telefonojmë zotin Ardian Koçi. Alo. Përshëndetje, flas me zotin Ardian Koçi? Po, unë. Është e vërtet zoti Koçi që administrata juaj, e cila ka mbrojtur ose është përkujdesur për parkun kombëtar të Divjakës, nuk ka marrë shpërblimet e fundvitit të premtuara nga kryeministri Edi Rama? Jap një numër të drejtorit rajonal, ne varemi prej atyre dhe fisni me të më mjetë. Ju e jini një nga antarë të administratës së shpërblimit pyjor. I keni marrë lekët apo jo? Unë jam një prej tyre. I keni marrë lekët ju vetë? Një pjesë i kanë marrë, po i marrin pa nga ta. Pra, një pjesë i kanë marrë, ndërsa një pjesë tjetër nuk i kanë marrë? Një pjesë tjetër akoma jo, po do i marrin shumë. Po, si ka mundësi që një pjesë i kanë marrë dhe një pjesë akoma jo? Ndaj po thëmë, ty jap numrin e drejtorit rajonal, dhe fisni me të. Me 400.000 lek, ose 400 dolar.
Pra, ajo që mësuam është se zoti Ardian Koçi, shefi i sektorit të shërbimit pyjor në Lushnjë, për vete e ka marrë shpërblimin, ndërkohë që një pjesë tjetër ende nuk e ka marrë shpërblimin dhe për të duhet na përgjigjet vetë drejtori rajonal i shërbimit pyjor në Fier, zoti Agim Hoxha, të cilin do ta telefonojmë tani. Përshëndetje, flas me zotin Agim Hoxha. Zoti Hoxha, ne jemi informuar që një pjesë administratës e cila duhet shpërblehej për kujdesjen që ka bërë për parkun kombëtar të Divjakës nuk është shpërblyer. Pse ka ndodhur kjo? Në vjenin kive, nuk është shpërblyer asë një të natës, po? Qoftë parkun e Divjakës, qoftë gjithë drejtorinë rajonale të qarkut Fier. Keni dijeni ju vetë si drejtor rajonal i shërbimit pyjor në Fier, pse ka ndodhur? Tani, ne jemi institucion varës dhe ne zbatojmë gjitho vendim që nga vjen nga Ministria jonë. Nga Ministria e Mjedisit? Po, nga të shumë. Në të se do nga kështë ardhur një shkres e tjilë, nga të shumë që do bëjë dhe ndarja e kështë problem. Do t'jallë një shpërblim me 400.000 lek ose 400 dolar. Dro po, dro jo. Ka gjama bukur. A ka gjama të bukur, Gentian? Se që është do të ditë mjeset me ndosh, më ka shtetë i 400 dolar borç. Edhe që s'ka për të mi dhënë kur. Qëko, ti më su me ma të punë të shikë. Unë do kisha shitmen. Më ke 400 dolar, po më s'ti kërkoj. E, bravo, e, qërë. Nuk ti të fa. Ibe, 400 dolar. Puntore dhe shkret. Ik milë një palma tje. Nuk i du, nuk i du. Puntore dhe shkret që i pan 60 çanta që u shduken para syve dhe nuk të 60 çanta u shduken për 3 minuta. Eca ty, pi, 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 pi. Ashtë në aeroportin e rinasi nuk transportohen çanta të shpejt. Eca ty, bravo. Pra, si që thanë dhe kompetentët, lek, s'ka. Pa mirë, mama, në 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 asë dënësit e daluar, asë ato skuadrat e policisë. Të presin ato në avion të reformatos, të zbresin në jopor shkolle, nuk kemi që përkash. Ata është një bugur. Ju drejtuam organet kompetent, në këtë rast Ministrisë Mjedisit. Këto organet nga e prishin punë. Oke, sepse nga këtu fillon me procedura. Këpëton abe ose, e tha drejtori, ne kemi një... Këpëton abe ose, ne kemi një... Jemi të varu nga... Po pra të varu nga një organ. Edhe disi u përgjith Ministria? Jemi në procedurë sipër, do t'i marrim. Do të thonë pas ka gënyrë ai që ka dropo dro jo. Po mi moshat ke që treni për Gavaj, dro vjet, dro s'vje. Ngjoje ti më ngjoje. Ministria e Mjedisit është ajo që ka bërë vlerësimin për administratën e shërbimit pyjor në Lushnjë dhe konkretisht për njësinë e cila është përkujdesur për parkun kombëtar të Divjakës. Por pyetëson nëse kjo njësi i ka marrë shpërblimet dhe nëse jo, pse nuk i ka marrë, Ministria e Mjedisit ka dëshiruar të përgjigjet vetëm në mënyrë zyrtare. Dhe a e dini cila është kjo përgjigje? Përshëndetje. Në përgjigje të kërkesës suaj të datës 4 mars 2015, numër protokolli 82, në lidhje me procesin e shpërblimit për njësinë e parkut kombëtar Divjak, Ministria e Mjedisit ju vënë me dije se është në procedurë sipër dhënia e shpërblimit për të gjithë punonjësit e parkut kombëtar Divjak, seksioni Lushnjë. Pra, dhënia e shpërblimeve që ka në procesin sipër, por kur do përfundoj ky proces sepse ka ngaluar më shumë se 2 muaj që nga dhënia e premtimit? Kjo ministri nuk ka dashur na i thotë të përgjigje. Asa bukur, po kryer të gjitha procedurat. Mënyra më e mirë me thonë X se s'kam mend të t'ja përgjigje. Pa jema çfarë si ka kjo, po kryen procedurat. Jo, se problemi pyetja shtrohet këtu. Në qoftë se ato punëtorët e Divjakës do kishin marrë një kokërleku, Ministria e Mjedisit me të drejtë thoshte po. Po mirë po. Ministria e Financave na ka lëvruar fondin dhe ne ja kemi lëruar fondin natyrës së Divjakës. Ku është problemi vëlla? Po do çeke, po. Që në Shqipëri ku kryeministri bën premtime të tilla, lekët duhet jepen nesër. Se bënë e protest për doja droj qeveria dhe ngele legët pa umorë. E di që ka protest atë e njëten, e mund bjeri qeveria. Do të themi vetëm pas pak. Unë ndërko mund të largohem pak në banjo, mund të ikë një sekundë? Sigurisht. Falenderit, themi pas pak. Për të gjithë ata që duan të denoncojnë problemet e tyre, emisioni Qathu ka vënë në dispozicion numrin e telefonit 069 60 64 444, si dhe adresën postare Agon Channel, rruga dytësore Tiranë Durrës, kilometri 2 Kashar, Tiranë.